Përshëndetje, quhem Juri Nikola, jam fitues i Olimpiadës së Matematikës në rrethin e Durrësit dhe fitues i çmimit të parë në Olimpiadën Kombëtare. Mendoj se nëse diçka e bën me pasion, me dëshirë dhe me punë të madhe, do të arrish rezultatet që dëshiron. Falenderoj shkollën time, familjen dhe mësuesit për ndihmën dhe mbështetjen e madhe që më kanë dhënë. Faleminderit.